Mă pëlqen shumë muzika, mă pëlqen shumë atmosfera që krijohet në tingujt e muzikës. Por kuptohet, sado që ta pëlqej këtë atmosferë në shqiptarët, ndoshta hyjmë te popujt më të politizuar në botë. Ftoj punëtorët e skenës të sjellin objektet në skenë. Nuk ka kënaqësi më të madhe se sa një popull e sundon politikën, kurse tek ne politika vazhdon akoma fuqishëm ta sundoj popullin. Por gjithsesi duke parë këto dy objekte, ky koltuk magjik, faleminderit. Shumë faleminderit. Natyrisht dikujt i shkon mendja se këtu do të ulet një mbret apo një mbretëresh. E mendoni se kush ulet këtu? Kush? Pikërisht kryetare e parlamentit shqiptar zonja Josefina Topalli. E ftoj në skenë. Faleminderit qerrët. Faleminderit shpirt. Dhe vëllai jon nga Kosova, kryetari i parlamentit Kosovës zoti Jakup Krasniqi. E presim. Mirë se erdhët, zonja Josefina, si jeni, ajni mirë. Urdhroni, mirë se erdhët në Shqipëri, mirë se erdhët në Portokalli, zoti Krasniqi. Faleminderit shumë. Natyrisht do kisha shumë dëshirë që të isha pjesë e bashkëbisedimit tuaj. Por mendoj se edhe politikanët e kanë një moment të një lloj bisede tepër miqësore, tepër vëllazërore. Kështu që këtë lloj intimiteti, konfidencialiteti më saktë, mirë është që ti lë të dy miqtë e mi në shoqërinë e tyre. Le të dëgjojmë. Faleminderit. Faleminderit. Pasi e marrë kopi. Si e. A je mirë, qa, ke bo, si, ke kalu? Bo, ku je mo Josefin, o, zot, ju të kom i dollë, i dollë të kom. Kuto që kam shkua në përbot, dhe gjithë me kanë pytur, se është akoma Josefina Topalli, kryetare e parlamentit të Shqipërisë, ma dje me kanë thonë, se në qovë se nuk është, nuk do të njojë mas Kosovën, shtetë pavarur dhe sovranë. Faleminderit shumë, kupi, me thanë drejten jam e njofton. Kur kam kajnë Kina, di që ka thonë, homologu jam kinez. Qka të ka thonë? Nuk ta thamë. Ajde dhe kalëzëm, qka të ka thonë? Jo, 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 nuk ta thamë. Ajde, kalëzëm. Jo, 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 nuk ta thamë. Ajde, kalëzëm. Nuk ta thamë, mërë kupi, se... I ta shumë kujtu, si s'kam kajnë kinën? E da zhuna duhet me kjesh këdo, a? Ti që shifije mërë burë? Që shë ma fërt, ma fërt. Ma fërt, Jakup, ma fërt. Nëjse, kupi, për posë kësaj bukurijet rallë që ke për balë, që normalisht t'ja monë, që atë pëlqeo tjetër në Tiranë? Mu, zonja Topalli, me ka pëlqy e sheshi që është duke ndërduar e Tirama në Tiranë, është një sheshi një kulturë evropiane, parisiene, franceze... A jenë të rëzi, mërë, a jenë të rëzi, a jashtë një qëmenuri, jashtë një skandal? Pikrish, këtë do të dhoja, yes. A pas ke mësu anglishtën, a? Po, e kom mësu, ma tje kur kam qenë me një deklarat për shtypë atje në Angli, gazetarët me përgjën, unë ju përgjët shë a jes. Ata me përgjën, unë jes, ata përgjët, unë jes. Ke keni marrë veshtë? Unë jes, ata më përgjën. O, sa mirë, mërë kofi. Po, edhe ati që kam ka thonë një gazetarë. He, që ata? Jo, jo, nuk më të gazaj. Po ti mësuj mërë burë mësë o banë mazi se unë? Jo, jo, nuk po të galzaj. Hajtë mirë mësë më dipta. Jo, po të galzaj. Më tha, lidhe me anglisht nuk maske. Umër, kopi, mësë o mërzit se na në shkodër me thanë drejtën kejna i shpreje, që thojmë, do po një male vjene unë bejne. A ke mësu italishtëna? Jo. Po pëse qesh, mërë, kopi? Pëse nuk është bërgjesha? Jo, mërë, Jakub, s'kallë... Unë me nduma me qenë zë jetë ti nga shkodra, ta është mos është humor, më falë. Unë ime me qera fjalla, nejse fjalla s'ra bëjë qita, unë e... Jo, më knoqë të i keshë duke posa liberishën portokalli, o zotë zokëm keshë, britë në dhemëshën, o zotë... A jenë të rëzi, mërë, Jakub, ajo nuk duhet lejohet, aja është një patur pësi, aja është të të mërshme. Pikërishë, kom qeshë se zokë e që imitojshën.
është absolutisht e të mërshme. Ata hala se kanë marrë vesh se tanë populli shqiptarë në qeverisje më bërisha. Shqipëria ka ndryshu, absolutisht ka lullzu. Jakub! Jakub! O, Jakub! E u leks! Zënja të bali, o, si je! Na korite, Jakub, ja fute gjumë, po e cilë.